Në kuadër të 69 vjetorit të çlirimit të Durrësit në qendrën kulturore të fëmijëve u zhvillua faza e dytë e konkursit të recitimit midis nxënësve të shkollave nëntëvjeçare. Sipas drejtoreshës së qendrës kulturore të fëmijëve Gladiola Busulla, nxënësit kanë qenë shumë të përgatitur dhe kanë interpretuar me emocion. Është faza e dytë e zhvillimit të konkursit të recituesve më të mirë. Faza e parë është zhvilluar në shkolla, pra qoftë publike, qoftë publike qytetit Durrësit dhe aktualisht po zhvillohet dhe konkurimi sipër. I shikojmë nxënësit shumë të pasionuar, si gjithmonë korifejt e letërsisë, Noli, Migjeni, Kadare, pra absolutisht këta janë të përzgjedhurit, më selektivët. Faza përfundimtare e këtij konkursi do të zhvillohet më datë 26 nëntor dhe Busulla shpreson që këto talente në fushën e recitimit të bëhen në të ardhmen moderator të qendrës kulturore të fëmijëve. Në aktivitetin final, me rastin e festave të nëntorit, festave madhështore të nëntorit, të bëhet dhe finalja e konkursit recituesve, më të mirët e gjitha shkollave dhe njëkohësisht unë shpresoj që ata të jenë dhe moderatorët e ardhshëm qendrës kulturore të fëmijëve, duke qenë se moderatorët vazhdimisht vinë nga konkurse të tilla. Në këtë aktivitet merrnin pjesë nxënësit më të mirë në fushën e interpretimit në shkollat nëntëvjeçare, publike dhe jo publike të qytetit.